qenë të lira, mirë po nuk ka qenë të drejta. Dhe ka qenë pa barabarta. Ka qenë pa barabarta për shkak se është përdor paraja publike e cila sigurisht ka ndiku edhe në rezultat. Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini të dënë gjellin analizë. Tema e sodit PDK-ja për votimet, domethënë për rezultatin e votimeve. Mirë po, unë nuk i kuptoj miq me të vërtet as PDK-n, as LDK-n, as AK-n, as nismen që thojnë i ka ble votat. Si ka mundësi miq të dashur me dalë një parti me thonë i ka ble votat edhe i ka hup gjitha të vota. Vota kur blehet, aja fiton. Aja parti. Nuk bjen. Okej, presupozojmë që ky pas ka ble votat. Aja në rregull? E ju, PDK, këtë rast fjalla për juve, 50.000 vota ma pak. Çka ndodhi me juve? Albini ka fajt, apo? Që s'pe kuptoj? Edhe ato vota, në Drenicë, jo dikun tjetër. 3 qytetet më të mëdha të Drenicës. Shenderaj, Drenac edhe Maliqev. Shkojnë miq? Dhe për këtë qëllim, unë e kam thonë që zgjedhjet mund të jetë lira, kur nuk janë të ndershme. Përdorimi i parës publike ka bërë efektin e vet, gjithashtu edhe resurset shtetërore të përdorura në proces zgjedhor. Këtyre miq të dashur, kërqysh nuk po i bjen tamam. Para zgjedhjeve, kur s'kep ka Albini paret, por mi ditë miq që qysh po rrajnë këta, qysh po analizojnë senet, qysh po gënjejnë për çeft veten, thoshin, kur japin 100 euro më herët, po jap vitra. Kur japin 200 e dytë, po jap lëmosh. Po jap vitra, po jap lëmosh. Kur her puna para votimeve, po i blen votat. Cila është për juve e vërtet Allah? A dini me na tregu? Është të merë. Ju po bini në fjallë të juve, ju po sharroni në fjallë të juve. Tash cila është? A është lëmosh? A është sadak? A është e blemi e vota? A lëmosh? A qka? Kush përna të regën për juve? Qka është? Se përndy që ne do ju kallëzojnë qysh ka punu e qka ka punu. Po kësha pasër me ditë për juve. Shkojna me që edhe Vlora Qitaku të ngërmi lutëve të diskutojnë së bashku. Njërat fjallë. Të nderuara media, qytetarë të nderuar të Republikës Kosovës. Kështu që lexon miq. Qeveria e Albin Kurtit Qëre. përdori zhgënjim të madh qytetar dhe kriza të vazhdueshme. Qëre. Kjo këtë qeverisje O Vlora Qitaku, a pse që jo bone horë, oj zoj. Ato që ti kanë shkruje, s'po unë i mon men. Se njeri kur din me akuzu dikon, nuk e lexon, sepse i ka këtu. Po i thom ato vujtje, ato të këqia që ja ka boj ka këtu, s'ka nevoj me lexu në letër. Populli shef këto, oj zoj. 2 fjallë kemi i folë, nuk po din që, nuk po din mi mojt men, nuk s'ke mujt mi mojt men, edhe po për lezon që të ka shkru. Kjo është turpi i botës. Sepse ti kur e din që një njeri ka bo keq, Albin Kurti ka bo keq, ti ato të keqe i ki këtu. Apo? Që s'ka shansë mos i pas këtu. Dhimjen e ki këtu. Po jenë letër. Që s'pe kuptoj. Si ka mundësi, gjatë gjithë kohës që folë të i lezon sanët. Edhe për Albinin, qka ai ka bo keq. Kjo është turpi i botës. Nëse Albin Kurti ka bo keq, unë i mboj këtu. Që i moj men për juve, që këni po ju.
Edhe për Albinin për moj menë që ka bo mirë. S'po kam nevoj me lezu. Ti deputete, e kon ambasadore. Se di, respekt. Po shkojna mi stengojmë edhe pak, e tani i tregojmë ne gjitha gjërat. Rezultoi me këtë protestë zgjedhore, sepse mosdoja e rreth 200.000 votuesve tregon zhgënjim të jashtëzakonshëm. Okej, zhgënjim për Albinin, për juve çka bo? Njëtën pyetje si për Petrin, 50.000 vota. 3 fshatrat apo qytetet, më fal, Drenicës, Skënderaj, Malishev, Drenac. Albini ka fajta, po. Turpi i botës. Qysh ditën e dytë, e të parës, ma zgjedhjeve janë dalë, po dilni me dezinformata. Dita mirë të regon më nëgjes, kësa i thojnë që, s'po mbledhin men. Shkojnë amës? Gara ishte pabarabat dhe sigur të mos bënte blerje masive të votës. Përmes qindra miliona Mu më kishar turp, mi thonë këto fjallë, oj villora që ta, kur i ju i kini hubë në katon, pa i ble, heq 50.000. është turpi i botës. I pas ka ble votat kë, a 150.000 ka mongo. I pas ka ble, po. është turpi i botës. Po ju, së mytë juve turpi, shkojnë. shpërndara me premtime për punësim, kërcënime ndaj punonjësve shtetëror, me miliona euro për bileta për diasporën dhe keqpërdorim të resurseve shtetërore, ky njeri do të pësonte fiasko dhe më të thellë politike. Jo, po. Përkundër kësaj gare të pabarabartë, me blerje masive të votave përmes ndihmave dhe përmes keqpërdorimit të resurseve shtetërore, Për keqpërdorime, që tash da ja tregojnë juve se ju çka keni keqpërdor, jo une, po qytetari. A do ja spjegon ma mirë me emna, me mbi emna. Mishtë dashën, që tash një qytetar thret në telefon të Karabi, edhe ma mirë të dëgjojmë, s'po du me spjegunë, të dëgjojmë vetë ju lutëm. Të diskutojmë së bashku, edhe të dim njëherë për gjithmonë se kush është opozita, se çka ka bo opozita. Që do mos PDK-ja, AK-ja, LDK-ja. Shkojnë me që. Zotri Mexhuan, mirë se erdha. Mirë se u gjejmë. Çfarë mendon, a votohet me emocion apo me program politik? Vetëm me program politik, vëvëja Albini asnjë të keqe nuk ja kanë bërë popullit dhe Kosovës. Albini është riu sovranitetin në veri pas 20 sa viteve. Albini akoma nuk po mundet me shkap shtetin nga opozita e cila i ka rënjët si nga gjykata kushtetuese, gjykata të tjera, prokurori, media, sindikata, shoqëri civile, kudo. Kjo është, miqtë të dashur, problemi më i madh në Kosovë. Që opozita i ka të kapta edhe s'mund me livrit. Pa prokurorisë e deri në gazetari. Kjo është problemi, miqtë të dashur. Po shkojna, që s'nalit të. Jep se duhet votuar vëvëja, ja faktet. Cilat janë ato? Kjo opozitë për 20 vjetë shkatrën dhe zurkojve të për Kosovën. Shkruaj vlora që tokën. Deri me 50% ministritë serbe kishtore e pranuan asociacionin bashkimin e komunave serbe. Pastaj, Malit të Zi dhe Maqedonisë ja dhanë afër 12.000 hektar tokë. Hajde Ramazane. Këto parti opozitore ja kanë humbur edhe armërinë dhe menatat e të reja. Para luftës midë që Kjo është mis që thomënë, opozita ja ka hup shpresën rinis. U dhëtë me ardhë Albin Kurti,
Ky Albin Serbia që këta po i thojnë, që të po i thojnë me dalë me ngres zvarë, ky e kthej, ja kthej shpresën e rinisë. Vlora Qitoku, më falë. Bedri Hamza, për ndëgjoni. Këtu e në realitet, këtu e në fakte. Nuk kemë po lavrat juve. Shkojmë. Go. Vitin 2014 toka u përgjysmua në 28 ari për një banor. Me këtë ritëm të ndërtimeve pak i tërë parashihet që në vitin 2015 në Kosovë një banor do t'i ketë vetëm 4 ore tokë bujqësore. Goni. Janë 4 autorë këtu, sepse plana Aslan Pushka në vëzat trasnishi viti 2018. Krejnë të këtyre partive u zërpun, TC Blen, edhe nga një era një ore tokës. Shëshore publike që ishin 178.853 hektar. Ismail Kasati 2020. A muni me thonë këto, a muni me shtu në fjallë, a me hishtë. Unë për vetë ja fjallë. Në Kosovë funksionani 1733 ndërmarrje industriale. Profesor doktor Nejat Qoqaj 2004. Nga fundi jam. Me amë në bjëmë. Privatizuar shqipër 1.300 ndërmarrje publike për 760 milion euro. Kurse vetëm kombinati dohanit në Nish, Serbi është shitur 520 milion euro. Profesor Dr. Musa Limoni. Gati sa 1.300 fabrika vetëm në fabrikë është në Serbi. Makinerit e këtë... Kjo është mishtë të dashës që në konë tetën për pare, këta komandantat, këta që po i thojnë komandanta. A pesheni që a keni po për të kë? A, kë, litë kë. A një fabrike ka shqitë sa? është turpi i botës. është poshtë zote, a një vetën keq kërë ndëgjoni këtë qytetarë. Ki po folë me fakte, me emna me mbi emna. E po keni ftyrë me dalë me shqit moral. Respekt. Shkuna. Në fabrikave janë shqit për sa. Në shtetet shqimje, u shkatrurave edhe komunikacioni e kuroror, mbi 2 milion mbi 6 milion kilogram hekur të vagonave, që hekurorave të Kosovës janë prerë e shqitur në Macedoni, Maltezi, Runa zot. Gazeta Ekspres 22 qershor 2007. Pastaj, tretëm gjë, kjo opozit nuk ka merituar të heq as 2 mandate korap. Pastaj, këto fakte, as një gazetar dhe as një nuk ja ka thonë opozitët që kanë shatruar dhe uzurpuar këtë vend. Këto fakte i tha vetëm ajo vajza e vogël në Vëshetër. Mirë, zoti Mezuan, falenderoj shumë. Falenderoj juve. Përshëndet. A ndëgjova Vlora Qitoku. Tash kush ka punu keq? Kush ka ble, kush ka shit? A ju? A lëvizja dhe të ndosë? Po të folë me fakte njëri. Me emna me mbi emna. Bedri Hamza. Pyetja është për ty njësoj. Që të njëjtën bisede bona dhe ti pak më herët. Jo i ka ble votat, që i ka ble jo s'ke e drejt. është tërp sot me dalë me thonë i ka ble votat, bre. është tërp pashat të lumin zot. është tërp me thonë i ka ble, a i ka hup njeri 150.000 vota. E jo thonë i ka ble votat. Hajde që pra po thëmë, apet i pas ka ble këj votat, që i pas... Jo më rëburë pse hupt. Jo pse hup 50.000 vota. A dhe ndrejnicak? Ndrejnic. Këta spjeganja poplet, jo neve. Poplet t'juj. Nuk po du me da, po e kam fjallin poplet se i ra keq poplet t'juj. Po si votus e kam fjallin. Kështu pa keq kuptimin se na jem një poplet në bëgjeta jem shqiptarë. Po e kam fjallin, votus dhe t'juj të regonin pse i hup 50.000 vetë. Albini ka fajta, po.
Mirë të dashur, s'na me të tërsen vetëm më përshëndet, se për ndryshe qatë vazhdoj më shumë veç për sasën. Të i ditë se që kanë bojt, që kanë vjedh, që kanë tratu, që kanë shit, na dalë, na shesin moral. Shtë ma mirë për ju përshëndet, mirë të dashur. Natën e mirë, Zotë ju rujt, pozit, opozit. Ju përshëndet nga Oslo edhe nga zemra.